Discutim në këtë format si rrjedhoje faktit që jemi nën imponimin e disa masave të reja, ndër të cilat masa për të pasur maksimumi 10 persona në çdo rast grumbullimi, e duke qënë se ju që më ndiqni gazetarët dhe nes bashku plus teknika këtu ishim më shumë se ky numër, atëherë jemi të detyruar që ta zhvillojmë këtë takim të radhës në këtë format. Sot do të fokusohemi tek arsimi, me natyrisht fokus të posaçëm tek gjithë procesi i ndërtimit, por jo vetëm. Dhe së bashku me mua këtu është Ministria e Arsimit, e cilë të bëjë një panoramë tërësore të aktualitetit në arsim. Për para sa t'ja fjare ministres dhe duke e shkurtuar ndjeshëm këtë herë edhe për shkak të formatit hyrjen time, duhet të nënvizoj faktin që është me një rëndësi të posaçme dhe do kërkoja edhe ndihmën e të gjithëve ju që më ndiqni që të jemi sa më të vetëdijshëm që kemi në dorë të gjithë, secili në pozicionin e vet, por patjetër së bashku si komunitet, si bashkësi që jetojmë në këtë vend, të shmangim qoftë kalibin e spitaleve në një mbi ngarkesë që do ta bënte praktikisht tejet të vështirë trajtimin normal në vazhdimësi të gjithë atyre që janë në nevojë, dhe qoftë mbylljen e përgjithshme. Është absolutisht e domosdoshme që secili prej nesh, çdo qytetar dhe qytetare e këtij vendi, të vetëdijsohet se ka një rol për të luajtur në këto dy drejtime. Pa diskutim, në radhë parë për të mbrojtur shëndetin e vetë dhe të familjes vetë, dhe të gjithë të afërme dhe miqve. Por, duke bërë këtë, jep një kontribut të jashtëzakonshëm, sa do e çuditshme mund duket, por është jashtëzakonshëm kontributi i çdo individi për të ndihmuar luftën e përditshme dhe të përnatshme që bëhet në vijën e zjarrit aty ku trajtohen pacientët e prekur me COVID dhe që kanë simptoma të rënda, qoftë për të shmangur një mbyllje e cila do të kishte patjetër edhe pasojat pa dëshirueshme në të gjitha aspektet, dhe nuk diskutohet edhe në aspektin e ekonomisë së çdo familje dhe të ekonomisë së familjes sonë përbashkë. Duke qenë se sot jemi këtu për arsimin dhe duke qenë se kam ndjekur me vëmendje që ka spaku për sa kam mundur unë të konstatoj nga çfarë lexoj në faqen time dhe në rrjetet e mia sociale, një zë të përsëritur për mbylljen e shkollave.
dua ta theksoj edhe një herë se çfarë hapet dhe se çfarë mbyllet. Kjo është përgjegjësi e autoriteteve tona të autorizuara që kanë të gjithë ekspertizën, por dhe patjetër kanë edhe detyrimin ligjor që të marrin vendime në këtë kohë kaq të vështirë. Thënë kjo, dëshiroj t'ju përcjell ju dhe përmes jush të gjithë atyre që na ndjekin aktualisht apo që do të na ndjekin edhe në kronikat tuaja, që sipas të gjitha të dhënave dhe ndjekur të gjitha orientimet e autoriteteve shkencore shëndetësore në të gjithë vendet që ne i ndjekim me shumë vëmendje për të mësuar sa më shumë, shkollat nuk konsiderohen një vatër e nxehtë, por një hapësirë që si gjitha hapësirat e tjera kanë patjetër edhe potencialin e tyre të rrezikut. Që do thotë që nga njëra anë është shumë e rëndësishme që masat të zbatohen rigorozisht në çdo shkollë, siç po ndodh, që personeli drejtues dhe personeli pedagogjik të jetë sa më i durueshëm dhe sa më këmbgulës në zbatimin e tyre. Dhe nga ana tjetër, ajo çka unë kam dëgjuar në mënyrë të përsëritur nga ekspertët tanë, me të cilët e kam konsultuar për të mësuar unë dhe për të mundur ta komunikoj unë këtë temë, është që në vlerësimet e përgjithshme që bëhen lidhur me shkollat, domosdoshmëria për të mbajtur një ekuilibër midis këtij aspekti, pra mbrojtjes drejt për drejt dhe mbrojtjes psikologjike të fëmijëve, është në rendin e ditës në këtë vendimmarrje. Sidoqoftë, kjo është një vendimmarrje që i takon autoriteteve tona, nuk më takon mua, nuk na takon ne, nuk i takon askujt që edhe nga shqetësimi, edhe nga pasiguria, edhe nga dëshira për të folur edhe kur s'ka gjë për të thënë, jep mendime nga njëherë në mënyrë dhe jo etike që shkollat duhen mbyllur se këtu e se aty. Unë jam shumë i vetëdijshëm për këtë sfidë, të gjithë jemi të vetëdijshëm, por ajo që është kryesorja është që secili të bëjë detyrën e vet. Kemi nevojë për të kapërcyer këtë provë të madhe të karakterit të secilit dhe të karakterit tonë si komb, si popull, si shoqëri. Po e kaloj fjalën ministres së arsimit dhe pastaj patjetër që do të marrim të gjitha pyetjet tuaja, edhe njëherë me kushtin që të vazhdoni të mbani fjalën, siç e keni mbajtur deri tani për hir të vërtetës, që tema të mos lihet jashtë përcjelljes tek publiku dhe çfarëdo pyetje që ka secili prej jush për sa i përket interesit posaçëm jashtë temës, të trajtohet në kronikat tuaja në mënyrë të veçantë. Shumë faleminderit. Ministër. Faleminderit, zoti kryeministër. Përshëndetje të gjithëve. Përshëndetje të gjithëve. Më lejoni që ta nis këtë prezantim me disa nga raportet dhe vlerësimet e institucioneve ndërkombëtare për sektorin e arsimit në Shqipëri. Së pari do të ndalesh atë raporti më i fundit i Bankës Botërore i muajit shtator, i cili e vlerëson Shqipërinë si një ndër 10 vendet me përmirësimin më të madh në arsim dhe në shëndetësi, në vlerësimin që është bërë midis 174 vendeve nga e gjithë bota. Dhe ndërkohë do të theksoja edhe testin PISA. Shqipëria në vitet e fundit ka patur rritje në krahasim edhe me vendet e rajonit, po dhe me shumë vende të tjera europiane.
Pse i përmenda që në fillim këto dy raporte? Jo për të thënë që ne jemi të kënaqur me çfarë kemi bërë në sektorin e arsimit. Përkundrazi, madje ne jemi shumë të ndërgjegjshëm që kemi shumë punë për të bërë, kemi akoma probleme për të adresuar dhe jemi maksimalisht angazhuar për ta bërë këtë, por i përmenda për të thënë që jemi në rrugën e duhur. Dhe është shumë e rëndësishme, sepse këto raporte janë jo thjesht inkurajuese, por janë edhe shumë sfiduese për të ecur përpara, për të thelluar akoma më shumë këto reforma që kemi nisur në këto vite. Dhe prandaj edhe në buxhetin e vitit 2021, pavarësisht goditjeve që ka marrë ekonomia shqiptare për shkak edhe të tërmetit të 26 nëntorit, por edhe për shkak të pandemis, dy goditje të një pasnjëshme, me gjitha të, me buxhetin e 2021-shit për sektorin e arsimit, ne i përmbahemi të gjitha objektivave që kemi vendosur dhe po ashtu reflektojmë edhe masat e marra për të përballuar këto situata të fatkeqësive natyrore. Konkretisht, buxheti i vitit 2021 ka një rritje të konsiderueshme nga 41.1 miliard në vitin 2013, po ta krahasojmë rritjen në gjithë këto vite, ne tashmë kemi 75.8 miliard lek të akorduara vetëm të destinuara pra për arsimin. Po të bëjmë një llogari me përqindjen e produktit të brendshëm bruto, sepse ky është gjithmonë treguesi që vërteton apo më saktë le të themi tregon angazhimet e një qeverie për sektorin e arsimit. Këtë vit, pra në vitin 2021, për herë të parë kjo përqindje do të jetë 4.51. 4.51% e produktit të brendshëm bruto. Natyrisht duke përfshirë këtu rritjen e pagave dhe buxhetin e rindërtimit, pra buxhetin për shkollat që janë të dëmtuara nga tërmeti. Rritja e pagave është në fakt një nga lajmet më të mira që sjell ky buxhet, nuk është hera e parë, ju e dini, edhe në vitin 2017, edhe në vitin 2019, ne jemi konsistent në premtimin ton për të rritur pagat e mësuesve dhe gjithë punonjësve të sektorit arsimor, por sidomos sot që po përballemi me këtë pandemi dhe mësuesit pas mjekve dhe infermierve janë heronjët e ditës, sepse po punojnë çdo ditë pranë rrezikut, po punojnë me një përkushtim maksimal dhe unë jam e bindur që 15% që parashikon buxheti i vitit 2021 është pak për përkushtimin, për sakrificën që ata po tregojnë këto ditë. Dua ta theksoj edhe një herë, pra në vitin 2017 paga e mësuesve është rritur me 10%, më pas në 2019 me 6% dhe në vitin 2021 15%. Po të bëjmë një krahasim sa ka qenë paga në vitin 2013, paga e një punonjësi arsimor, mesatarisht le të themi, dhe sa është sot, duket ndjeshëm rritja. Po t'i referohemi pagës mesatare mujore neto, nga 26.137 në vitin 2013, sot, pra në vitin 2021, paga do t'jetë 57.451. Ndërsa, po t'i referohemi pagës bruto, nga 60.000, përafërsisht, paga bruto bëhet 74.000. Një nga arritjet më të mëdha në sistemin ton arsimor është portali Mësues për Shqiprin, i cili është vlerësuar maksimalisht madje dhe nga Këshilli i Evropës dhe është sugjeruar si një model shumë pozitiv edhe për vendet e tjera të rajonit. Portali siguron jo vetëm transparencë dhe efikasitet, por sidomos meritokraci në punësimin e mësuesve. Ju e mbani mend shumë mirë se si funksiononte për punësimin e mësuesve, o miqësia, o ndërhyrja e ndonjë deputeti, aq më keq akoma Rryshfeti, sot të gjithë janë të ndërgjegjshëm dhe vetë mësuesit, madje që student janë të ndërgjegjshëm që nëse nuk janë pjesë e portalit, është e pamundur që një mësues të punësohet sot në sistemin arsimor. Kemi një tabel e cila tregon
numrin në rritje të punojnësve të sektorit arsimor si pas portalit, nga viti 2014 deri në vitin, pra deri në këtë vit shkollor 2020-2021, ka ardhur gjithmonë në rritje, që ka të regon që portali funksionon më së miri dhe rezultatet ne i shohim çdo ditë edhe në rritjen e cilësisë së mësimdhënies, sepse kjo është arsyeja, meritokracia këtë sjell cilësi në mësimdhënie. Natyrisht, bashkë edhe me trajnimet e mësuesve që vazhdojnë dhe që janë tashmë në një program të hartuar më së miri nëpërmjet Agjencisë së Sigurimit të Cilësisë Arsimit para universitar, por po ashtu edhe me projektin më të fundit Shkolla e Drejtorëve, e cila dhe kjo gjithashtu po funksionon më së miri për të garantuar që ata mësues që përzgjidhen për të drejtuar shkolla të jenë trajnuar dhe të jenë jo thjesht mësues profesionist, por të jenë edhe menaxher të mirë në shkollat tona. Një tjetër politik e cila është mirëpritur shumë nga të gjitha familjet shqiptare është tekstet falas tashmë nga viti në vit duke e zgjeruar gamën e përfituesve. Në fillim, kjo politik përfshiu vetëm nxënësit e arsimit fillor nga klasa e parë në të katërt, pastaj u shtua klasa e pestë dhe këtë vit kemi parashikuar me buxhetin e ri që të përfshihet edhe klasa e 6 dhe e 7, me qëllimin që deri në fund vitin tjetër të përfshijmë dhe klasat e 8 dhe të 9, pra për të përfshirë të gjithë ciklin e arsimit bazë. Numri i përfituesve është 250.000 nxënës. Këtu përfshihen jo vetëm pra nxënësit e klasave nga e para në të 7, por edhe të gjitha ata nxënës që vijnë nga kategori të veçanta, pra ose familje me ndihmë ekonomike apo 12 kategori të tjera, të cilat janë të përcaktuara qartë jo vetëm për nxënësit e arsimit bazë, por edhe të arsimit të mesëm. Edhe këtu grafiku tregon qartë se si është rritur numri i nxënësve që përfitojnë nga politika e teksteve shkollore falas nga viti 2013 deri në vitin shkollor 2020-2021. Po t'i referohemi mësuesve ndihmës. Në fakt, kjo është një risi që vitet e fundit, po të shikoni në vitin 2013, ne nuk kemi patur asnjë mësues ndihmës për nxënësit me aftësi ndryshe, ndërkohë që nga viti në vit e kemi, jo vetëm që e kemi rritur numrin, po kemi rritur dhe cilësinë e shërbimit ndaj kësaj kategorie të veçantë. Tashmë mësuesi i arsimit special, pra mësuesi ndihmës, është edhe pjesë e profesioneve të rregulluara. Ka filluar licencimi i tyre, janë licencuar 20 të parët, të cilët natyrisht kanë prioritet për sa i takon punësimit, dhe qëllimi ynë është që nga viti në vit të rritet numri i mësuesve ndihmës që i shërbejnë nxënësve me kategori të veçanta. Deri tani kemi arritur në treguesin një mësues për 4 nxënës me aftësi ndryshe. Po t'i referohemi një tjetër elementi të rëndësishëm, që është pikërisht shërbimi psikosocial. Shërbimi psikosocial gjithashtu në vitin 2013, kur ne erdhëm në pushtet, kishim vetëm psikolog dhe numri ishte shumë i kufizuar, ndërkohë që sot, jo vetëm që është rritur numri i punonjësve të shërbimit psikosocial në shkolla, por dhe këtu trajnimet e vazhdueshme që bëhen si nga Ministria e Arsimit Sportit të Rinis, si nga Agjencia e Sigurimit të Cilësisë Arsimit para universitar, por po ashtu dhe nga partnerët tanë zhvillimor, të cilët unë gjej rastin që t'i falenderoj, sepse edhe në këtë situatë të pandemisë na janë gjendur me një mbështetje maksimale edhe për programe të ndryshme të trajnimit, por sidomos për sa i takon mjeteve, materialeve për përballimin e situatës së pandemisë, duke filluar që nga maska, disinfektant, termometra, por po ashtu edhe tableta digjitale. Për sa i takon mësuesve psikosocial, lajmi i mirë është që numri i tyre do të rritet. Aktualisht tani që flasim, po zhvillohen konkurset
në të gjithë vendin, në të gjitha zyrat arsimore dhe drejtoritë rajonale të arsimit parauniversitar, për dyfishimin e numrit të punonjësve psikosocial. Është shumë e rëndësishme që sidomos pas tërmetit dhe Covidit dhe nxënësit, po edhe mësuesit për shkak të situatave stresante, për shkak të problematikave, po dhe fenomeneve të ndryshme si që është bulizmi apo dhuna në përshkolla, rritja e numrit të punonjësve psikosocial do të sjellë një shërbim dhe është pritur maksimalisht mirë edhe nga nxënësit, edhe nga mësuesit, por edhe nga prindrit. Së shpejti pra në të gjitha shkollat tona, në sistemin ton parauniversitar, ne do të kemi 600 punonjës dhe psikolog dhe punonjës social. Përsa i takon investimeve në infrastrukturë, tashmë e dim që procesi i rindërtimit parashikon ndërtimin e 155 shkollave të reja, jo vetëm me buxhet nga, do të thënë jo vetëm nga buxheti i shtetit, po dhe donator të ndryshëm apo nga Bashkia e Tiranës në tre qarqe të vendit, në Tiranë, në Lezhë dhe në Durrës. Së shpejti deri në datën 26 nëntor përfundojnë 12 shkolla, të cilat po inaugurohen nga dita në ditë, ndërkohë që deri në fund të vitit, pra deri në muajin dhjetor, parashikon 28 shkolla të përfunduara. Po t'i referohemi arsimit të lartë. Pakti për universitetin mbetet një prioritet i pa diskutushëm për qeverin shqiptare dhe për Ministrinë e Arsimit, Sportit dhe Rinis. E theksoj dhe njëherë që pavarësisht problematikave nga tërmeti apo nga pandemia, ne i qëndrojmë njëm një të gjitha angazhimeve që kemi marrë për paktin me universitetin. Kjo i referohet jo vetëm punësimit të ekselentëve në institucionet tona, qoftë në shërbimin civil apo jashtë ti, dhe konkretisht kemi 825 nxënës ekselent që janë punësuar gjatë vitit të kaluar dhe që çdo vit do të punësohen në administratën tonë, po kështu kemi programin kombëtar të praktikave të punësimit që, siç e dini, deri në 1000 student fillimisht lidhi një kontrat për praktik 3 mujore në institucionet tona dhe nga këta çdo vit 200 të rinj dhe të reja fitojnë një kontrat pune një vjeçare. Ne do ta vazhdojmë çdo vit sepse ka rezultuar shumë pozitive dhe është mirëpritur jashtëzakonisht mirë nga studentët dhe nga të diplomuarit tanë. Pa tjetër, bursat janë një element shumë i rëndësishëm i paktit për universitetin, bursat edhe për studentët ekselent, por natyrisht edhe për studentët që vinë nga kategoritë veçanta, nga familjet në nevoj, e kështu me radhë, numri i këtyre bursave dhe buxheti në dispozicion të bursave është rritur nga viti në vit, po kështu edhe përsa i takon fondit të ekselencës, ky fond duhet të theksoj që është katërfishuar nga viti 2013 e deri më sot. Kur erdhëm në vitin 2013 në pushtet, e gjetëm vetëm 50 milion lek, ndërkohë që sot fondi i ekselencës është 200 milion lek në dispozicion pra të studentëve ekselent. Po kështu dhe me bibliotekën digitale kemi avancuar. Nëse doni mund t'i referohem edhe shifrave, kemi deri më sot të hapura 30.128 sesione, ndërkohë që 89.668 janë kërkim dhe me një shikueshmëri 60.253. Edhe përsa i takon infrastrukturës në për universitete dhe sidomos përsa i takon konvikteve të studentve, ne tashmë kemi tre konvikte të rikonstruktuara me kushte standarde bashkohore, përkatësisht Shkodra, Vlora dhe Korça, të cilat janë rikonstruktuar me buxhetin e shtetit, ndërkohë që kemi dhe dy konvikte të tjera, ai i Elbasanit dhe i Gjirokastrës, të cilat janë rikonstruktuar me fonde nga donatorët. Nëse më lejoni, unë mund të them diçka edhe përsa i takon masave që ne kemi marrë si ministri, përsa i takon përballimit të situatës së Covidit që në fillim të vitit të ri shkollor. Vendimi për të hapur shkollat
Natyrisht ishte një vendim jo i lehtë, por ne për të marrë këtë vendim u konsultuam edhe me eksperiencat më të mira europiane me vendet fqinje, po ashtu u zhvilluan takime online me ekspert edhe ndërkombëtar, po ashtu takime edhe me ekspert të shëndetësisë në vend apo të sektorit arsimit, u zhvillua një sondazh me 120 mësues, nxënës dhe prindër, nga të cilët 86% ishin pro hapjes së shkollave dhe zhvillimit të mësimit në bankat e shkollës, ndërkohë që u bë dhe një analizë holësishme e situatës në shkollat tona, ashtu sikurse dhe kapaciteteve njerëzore, pra stafit mësimor në shkollat tona. Dhe u arrit në përfundimin, u hartuan skenarët, aktualisht kemi 3 skenar, të cilët i kemi gati, si që dini, sepse ja u kemi bërë të njohur dhe erat të tjera, kemi skenarin e parë që është mësimi në bankat e shkollës, skenari i dytë është mësimi i përzier, dhe skenari i tretë është mësimi në distancë, mësimi online. Ne aktualisht jemi në skenarin e parë, pra mësimi që zhvillohet në bankat e shkollës. U hartua një udhëzues për të gjitha shkollat që në fillim të këtij viti shkollor, ku ishin të përcaktuara qartë të gjitha rregullat, të gjitha masat, gjithçka që duhet zbatojnë punonjësit e institucioneve të arsimore, ndërkohë dhe protokolli i Ministrisë së Shëndetësisë zbatohet me përpikmëri në të gjitha shkollat tona. Ne kemi një rjet shumë të mirë koordinimi në çdo shkollë ku bëhet raportimi i situatës në fund të çdo dite dhe në kohë reale. Pra ne çdo ditë e dim sa mësues janë të infektuar apo sa nxënës janë të infektuar në çdo shkollë, në çdo zonë të vendit. Unë që nga dita e parë e fillimit vitit ri shkollor kam qenë në terren duke parë nga afër edhe vjushmërinë e procesit mësimor, por sidomos si zbatohen masat anti-Covid. Dhe ju siguroj, sepse shpeshheri kam bërë dhe vizita të palajmëruara, pikrisht për të parë realitetin, sepse është e qartë që kur vjen ministria për vizita, apo një drejtues tjetër, predispozita dhe angazhimi i mësuesve dhe nxënësve është më i madh, por kam bërë vizita të befasishme pikërisht për të parë realitetin në shkollat tona dhe rezulton që ndërgjegjësimi i nxënësve dhe i mësuesve është maksimal. Shpesh herë madje e kam thënë që nxënësit janë më të mbrojtur aty brenda ambienteve të shkollës, se sa kur dalin, kur luajnë poshtë pallatit, apo kur shkojnë në dyqan, apo në për ambjente të tjera. Sepse vërtet ju garantoj që ndërgjegjësimi dhe angazhimi i të gjitha ekipeve tona atje është maksimal për të respektuar këto masa dhe për të raportuar çdo rast, për të raportuar me përgjegjësi maksimale nëse një mësues apo një nxënës paraqet shenja, duhet bëj tamponin, karantinohet e kështu me radhë. Kemi patur vetëm disa raste ku për shkak të numrit pak më të rritur të rasteve të infektimit të mësuesve apo të nxënësve na është dashur ta mbyllim shkollën vetëm për të bërë disinfektimin, por ajo mas kryesore që kemi marrë ne që në fillim të këtij viti shkollor ka qenë pikrisht miratimi i një vendimi të Këshillit Ministrave për 1000 mësues shtesë në sistem, në mënyrë që të përballojmë çdo nevojë që krijohet nga mungesa e një apo disa mësuesve në çdo shkollë. Natyrisht këtë numër prej 1000 mësuesish shtesë ne kemi shpërndar në të gjithë vendin sipas zyrave arsimore dhe e përditësojmë, do me thënë e ndryshojmë si pas problematikave, sepse në disa zyra arsimore, në disa bashki janë zonat kuqe, le të themi, pra ka më shumë infektime dhe çka do të thotë që ne reagojmë e rrisim numrin e mësuesve shtesë në ato zona, ndërkohë që ka disa bashki që numri infektimeve është shumë i vogël edhe pak nga këta mësues që ne kemi vënë në dispozicion shfrytëzohen, sepse nevojat mbulohen me mësuesit që janë aktualisht në sistemin ton. Edhe këta mësues shtesë ne i marrim nga portali Mësues për Shqipërinë, sepse është shumë e rëndësishme që jo thjesht të zëvendësohet mësimi, po mësimi të bëhet me cilësi dhe vjueshmëria e procesit mësimor tjetë normal.
Një tjetër element shumë i rëndësishëm që ne kemi jemi investuar dhe po punojmë fort, sidomos në këtë situatë, është shpërndarja e tabletave digjitale në të gjitha shkollat, sidomos aty ku ka klasa kolektive. Për fat të keq, klasat kolektive janë akoma një realitet në sistemin ton arsimor, pavarësisht përmirësimeve dhe pavarësisht uljes së numrit të nxënësve që mësojnë në klasa kolektive nga viti në vit, fal reformave, fal politikave tona, konkretisht gjetëm 45.000 nxënës në vitin 2013 që mësonin në klasa kolektive dhe sot kemi përgjysmimin e tyre. Por fatkeqësisht janë akoma realitet dhe ne jemi të angazhuar fort që ta luftojmë këtë fenomen dhe sa më shpejt të mos kemi në zonës të klasave kolektive, por përsa ko këto janë akoma realitet, ne jemi të ndërgjegjshëm që vështirësit e tyre janë shumë të mëdha se sa vështirësit e në zonësve në klasat normale. Prandaj, ne kemi garantuar në përmjet edhe donatorve, si që përmonda pak më parë, tableta digitale për këta nxënës, jo vetëm për situatën nëse mësimi do të bëhet online, por edhe në kushte normale. Sepse, ne i kemi marrë të gjitha masat që dhe nëse do të kalojmë në mësimin e përzier apo në mësimin online, procesi mësimor të vazhdoj. Dhe e para gjë që kemi bërë është kanali i dedikuar RTSH Shkolla, si që dini, kjo filloi 2 ditë pas izolimit në muajin mars, pra me njerë pas mbylljes, pas 2 ditësh, ne filluam transmitimin e lëndve, të gjitha orve mosimore në programin e dedikuar RTSH Shkolla, por tashmë këtë vit, ne kemi dhe një marveshje me kanalin, me televizionin shqiptar, pikërisht jo vetëm që mësimi të vazhdoj çdo ditë, dhe gjithnjë e më shumë cilësor, por ne marveshjen me RTSH Shkollën e kemi edhe për situatë normale. Pra, ky kanal do të vazhdoj tjetë aty edhe për tej pandemis, me programe të ndryshme, argëtuese, me programe kreative, për fëmijët, pikërisht për të rritur cilësin e arsimit, në mënyrë që nxënësit edhe t'i përforcojnë më shumë njohuritë e tyre. Përveç kanalit RTSH Shkolla, ne kemi lidhur një marrëveshje dhe me platformën online akademi.al, ku edhe këtu sot digitalizimi është një element shumë i rëndësishëm në gjithë sektorët, por edhe në sektorin e arsimit. Janë trajnuar tashmë 1200 mësues në gjithë Shqipërinë, ndërkohë që regjistrimi në platformë vazhdon çdo ditë, pjesa më e madhe e mësuesve janë regjistruar, po ashtu edhe e nxënësve, janë krijuar klasat virtuale, e kështu me radhë, pra paralelisht po punohet që në çdo lloj situate ne jemi të përgatitur. Këto janë disa nga masat, edhe një herë unë e theksoj që ne jemi çdo ditë në territor, ne jemi çdo ditë në komunikim të vazhdueshëm me drejtuesit e zyrave arsimore, me drejtuesit e drejtorive rajonale të arsimit parauniversitar, pikërisht për të garantuar që mësimi të vazhdoj normalisht në radhë të parë, që të jemi të kujdesshëm për shëndetin e nxënësve dhe të mësuesve, nëpërmjet atij sistemi që thash në bashkëpunim shumë të ngushtë edhe me institucionet tona shëndetësore, por edhe për të garantuar cilësinë e arsimit. Dhe ndërkohë e fundit fare, dhe ndjes nëse u zgjata, sepse një pjesë e çështje mund të dalin edhe gjatë pyetjeve tuaja, por desha të them dy fjalë edhe për sa i takon mësimit online në arsimin e lartë në universitetet tona. Edhe ky ishte një vendim jo i lehtë, por Komiteti Ekspertëve sugjeroi që universitetet dhe sidomos konviktet e universiteteve mund të jenë vatra të ndryshme infeksioni, që do të thotë që studentët që vinë nga rrethe të ndryshme mund të marrin virusin në Tiranë dhe mund ta çojnë ato zona që mund të jenë deri tani jo shumë të prekura, pra nuk po ndalem në këto detaje sepse Komiteti Ekspertëve e ka bërë më se të qartë.
Dhe ky nuk ishte vendimi vështir, por ajo për cilën unë jam e knaqur është që universitetet tona janë të pregatitura për ta përbaluar këtë situatë. Sepse edhe para fillimit të vitit të ri akademik, unë kam zhvilluar takime të shpeshta me rektorët e universiteteve, pikërisht për masat e marra në këtë situatë. Dhe ajo që ka ne kishim rënd akord dhe që ja u kemi bërë dhe publike, ishte që mësimi do të bëj i përzierë, pra leksione do të bëheshin online, me qënëse dhe numri studentve që e frekuentojnë është më i madh, ndërsa seminaret do të bëheshin në prezencë fizike në për auditore. Por, dinamika e situatës e soli që mësimi të bëhet vetëm online në të gjitha universitetet tona dhe universitetet janë të pregatitura përsa i takon pjesës teknologjike, përsa i takon programeve dhe unë i mirë kuptoj studentët të cilët natyrisht nuk ishin të knaqur ditët e para, është më se normale, e kam thënë dhe unë po tisha studente, nuk do doja ta bëja mësimin nga shtëpia, po do doja tisha në auditoret e universiteteve, po kjo është një sakrificë që ne duhet ta bëjmë që të gjithë pikërisht për të mirën e përbashkët, për të frenuar përhapjen e virusit. Dhe e theksoj dhe njëherë nga dita në ditë, situata në universitete, përmirësohet përsa i takon edhe rritjes në numrit të studentëve që frekuentojnë, pra po normalizohet, le të themi, sepse dhe universitetet e kanë një eksperiencë të parë nga pandemia gjatë muajve mars, pra gjatë semestrit të dytë të vitit të kaluar akademik, por sot ato janë akoma më të përgatitura, sepse tani nuk ishte më e papritur si që ishte në mars. Unë shpresoj që të gjithë pra ti respektojmë sa më shumë rregullat dhe kjo është shumë e rëndësishme jo vetëm në sistemin parauniversitar, po për të gjithë qytetarët në mënyrë që ti rikthehemi sa më shpejt normalitetit që dëshirojmë. Një apel në çdo dalje e shfrytëzoj për të bërë thirrje që të gjithëve që të respektojmë masat në mënyrë që dhe në sistemin ton arsimor ti rikthehemi sa më shpejt normalitetit. Faleminderit. Faleminderit, ministre. Ndërkohë, përpara se ja u kaloj radhën gazetarëve që na ndjekin, dua vetëm të bëj një përmbledhje të shkurtër të me shifrat procesit rindërtimit në sistemin arsimor. Janë 155 objekte arsimore në 11 bashki. Janë 18.5 miliard lek të vendosura në dispozicion, pra rreth 185 milion dollar, nga cilat faktikisht janë në realizim 7.5 miliard nga buxheti i shtetit dhe hyn së shpejti në realizim edhe 11 miliard nga donatorët. Theksoj këtë për të gjithë ata që janë të paqartë kur ndjekin kantierët e rindërtimit, që çfarë kantierësh keni parë deri tani, janë kantierët financuara plotësisht nga buxheti i shtetit, ndërkohë që kantierët e reja që po hapen janë kantiere që do të financohen nga vendet partnere, duke filluar nga Bashkimi Evropian, që do të financojë ndërtimin e 62 shkollave, Qeveria Gjermane 3 shkolla, Qeveria e Slovakis 4 shkolla, Qeveria e Slovenis 1 shkoll, Qeveria e Katarit 3 shkolla, dhe plus këtyre janë dhe 23 objekte të tjera të reja për financim. Në proces kemi faktikisht, si që thash, ose të përfunduara, ose në përfundim e sipër, ose drejt përfundimit objektet e financuara nga buxheti i shtetit, por këtu do t'ju bëj një përmbledhje edhe me objektet që do të financohen nga donatorët dhe që janë tani në fazën e ngritjes së kantiereve për shkak se procedurat e tyre kanë qenë më të avashta se sa procedurat tona. Në Tiranë janë 37 objekte
arsimore, nga cilat janë 30 shkolla të reja, krejtësisht nga e para, dhe 7 shkolla për rindërtim të pjesëshëm. Në Durrës janë 30 të tjera, 23 të reja nga e para dhe 7 për rindërtim të pjesëshëm. Në Kruj janë 18 shkolla, 14 të reja dhe 4 në rindërtim të pjesëshëm. Në Kamës 21 objekte, 10 shkolla të reja dhe 11 për rindërtim të pjesëshëm. Në Kavaj 12 objekte, 3 shkolla të reja dhe 9 për rindërtim të pjesëshëm. Në Kurbin 10 objekte, 6 të reja dhe 4 për rindërtim të pjesëshëm. Në Shijak janë 6 objekte të gjitha të reja. Në Lezhë janë 6 objekte, 1 shkollë e re plotësisht nga e para, shkolla e Shënkollit që faktikisht është gati, dhe 5 për ndërtim të pjesëshëm. Në Rogozhin janë 6 objekte, 4 janë të reja dhe 2 janë për ndërtim të pjesëshëm. Në Vor janë 7 shkolla të reja nga e para, dhe në Mirdit janë 2 objekte, 1 shkollë e re nga e para dhe njëra për ndërtim të pjesëshëm. Këto janë shifrat për t'ju dhënë një pamje me shifrat të shpërndarjes gjithë kantiereve në zonën e prekur nga tërmeti. Tani për ta lehtësuar procesin, lutem Dorën dhe pastaj pa merak se askush nuk do mbetet vetëm, do t'ju japim gjithëve fjalën. Dakor, Dorën e parë ngriti, mos gabohem, kjo është një sfidë edhe për shikimin se janë shumë të vogla gërma në distancë, po Valbona e Report TV-s, mos gabohem. Valbona, apo jo? Jemi sakt me emrin, apo? Po, vetëm hape pak mikrofonin se nuk të dëgjojmë. Nuk e dëgjojmë, atëherë kalojmë tek dikush tjetër derisa të zgjidhet çështja e mikrofonit të Report TV-s. Kush e do radhën për të bërë pyetje? Okej. Përshëndetje. Pse më dëgjoni? Po, tani dëgjohem, po. Zoti Kryeministër, kam një pyetje për juve, duke marrë shkas nga masat anti-Covid. Dua t'ju pyes çfarë po pengon shtetin shqiptar që të fusë në treg tesë dhe shpejta, ndërkohë që privatët e kanë futur atë, madje duke u kthyer dhe një biznes shumë fitim prurës. Dhe pyetja e dytë sërish për juve, nëse më lejoni, me masat e reja ndaluar dhe takimet elektorale, pasi nuk lejon më shumë se 10 veta, si do veproni gjatë kësaj kohe, pasi kemi vetëm 5 muaj para zgjedhjeve dhe si keni parë kundështarët tuaj politik? Faleminderit. Nuk e kuptova këtë të fundit se erdhi mirë zëri. Çfarë ishte kjo për kundështarët? Si keni parë në respektimin kundështarët tuaj politik në respektimin e kësaj mase për mos zhvilluar takime elektorale apo takime mbi 10 të persona? Si kam parë? Si keni parë në respektimin e kësaj mase kundështarët tuaj politik? Tani spari unë nuk vendos masat i vendos komiteti i ekspertëve, komiteti teknik, dhe asë nuk monitoroj zbatimin e masave, ka institucione që merren me monitorimin e zbatimit masave, kështu që më duket e pamundur të japë përgjigje pyetjes si i kam parë kundështarët në këtë drejtim. Kuptohet që si gjithë tjerët kam parë atë që nuk do doja në fakt ta shihja as unë dhe ta shihte asnjë qytetar i këtij vendi, shembullin më
skandalos të shkeljes ligjit nga presidenti i Republikës, nga zonja e parë dhe nga gjithë çeta e tyre, që në ndërkohë që është shumë e qartë për të gjithë që nuk mund të ketë grumbullime më shumë se 10 persona dhe nuk mund që për më tepër pastaj të bëhen festa e dasma e deri edhe ceremonitë e dhimbshme mortore me më shumë se sa familjarët, na shfaqen në një spektakël të pështirë, do thosha, të karşılëkut, jo edhe me ligjin, por edhe me vetë shëndetin e të tjerëve, në rast se nuk janë të interesuar për shëndetin e tyre. Këtë kam parë. Më shumë se kaq nuk kam parë ndonjë gjë të veçantë, ndërkohë që shëndeti është pa diskutim mbi të gjitha dhe sot s'ka asnjë aktivitet tjetër, asnjë aktivitet politik apo përfshirë edhe aktivitete elektorale që mund të diskutohen si me ndonjë rëndësi që vë në diskutim shëndetin. Për më tepër nuk jemi në fushat elektorale, s'kemi ndërprerë në i takim elektoral. Thjesht dhe vetëm na duhet të reduktojmë aktivitetet me pjesëmarrjen e më shumë se 10 personave. Kjo është e gjitha. Dhe mundësisht edhe me më pak akoma, mundësisht edhe fare, nëse edhe kjo është e mundur, ashtu si kundër duhet që të gjithë të bëjmë çmos që të reduktojmë maksimalisht dhe të shmangim maksimalisht daljet e panevojshme nga shtëpia ose jo të domosdoshme nga shtëpia, për të qenë më i saktë. Do shkosh në punë, nuk mund mos dalësh nga shtëpia. Do shkosh të bësh një shpenzim për shtëpinë, nuk mund mos dalësh nga shtëpia, por nëse do të mund të evitonim të gjithë daljet për kafe, për takime, për dreka e për darka jashtë shtëpisë, kjo do të ishte një kontribut shumë i madh për të mundësuar që edhe spitalet të bëjnë punën e tyre dhe të mos ndeshen papritur pakujtuar me një fluks të papërballueshëm nga njëra anë, edhe që ne të gjithë së bashku të mos bëhemi shkak për të cënuar shëndetin e kujdo qoftë rreth nesh, edhe shëndetin tonë patjetër. Kjo është ajo që mund të them unë. Përsa i përket testeve, do më falni, po unë nuk flas më për teste. Është bërë një teatr i shëmtuar edhe shumë banal, që nuk kam ndërmend më t'jap asnjë kontribut në këtë teatr, sepse diskutimet për teste janë diskutime ekspertësh, janë diskutime shkencëtarësh, nuk janë diskutime kafenesh, edhe janë diskutime për më tepër për mua, që jam as ekspert dhe as i interesuar që t'ushqej më këtë diskutim komplet çorientues për njerëzit. Po. Ju lutem hapeni mikrofonin, nuk e di, nuk vjen zëri. Dëgjohem? Po, tani po. Përshëndetje, Excel Asheu, Euronews Albania. Zoti Kryeministër, në faqen e rindërtimit, opsioni i transparencës nuk nxjerr asnjë të dhënë. Ndërkohë, çfarë ka ndodhur me Akademinë e Transparencës për fundet e tërmetit të mbledhura në konferencën e donatorëve? Kujtojmë këtu se për këtë akademi u zotua dhe zoti Palmer, duke thënë se Shtetet e Bashkuara të Amerikës do të ndihmonin me 3.9 milion dollar. Faleminderit.
Nuk e dit, çdo më thën, nuk nxjer asnjë gjë opsionit transparencës, sepse aty janë të gjitha transparente, çdo veprim që është bërë me rindërtimin nga një pamja proceduriale dhe apo nga një pamja financiare është në faqe dhe mund ta gjeni. Në rast se keni ndonjë pyetje specifike, mund ta drejtoni tek zyra e ministrit të shtetit për rindërtim dhe të bëni përgjigje përfshirë edhe akademinë për cilën pyetët. Po, a dyshi. Marcela. Nuk është a dyshi kjo që ndërët në ekran. Marcela, nuk dëgjohesh. Nuk e kuptoj pse është ky problem me dëgjimin. Më dëgjoni? Po, tani po. Përshëndetje. Zoti kryeministër, kemi marrë në fakt përgjatë këtyre ditëve të fundit disa shqetësime nga shumë prindër, të cilët thonë se në shkolla mungojnë mësuesit për fëmijët e tyre, por që nuk ka pasur asnjë lloj raportimi si të prekur me Covid. Pra ka pasur mungesa të mësuesve, por nuk raportohen mungesat e tyre prej 2 javësh si të sëmuar apo të kontaminuar nga Covid-19. Çfarë po bëhet me këtë situatë? Ju keni një numër të mësuesve të saktë se sa janë të prekur, dhe së dyti ka pasur në fakt një komunikim edhe të zotit Basha me mësuesit përgjatë ditëve të fundit për situatën me Covid, dhe vetë mësuesit janë shprehur të friksuar se nëse ata e raportojnë faktin që janë prekur me Covid, kanë rrezik të humbin vendin e tyre të punës. Faleminderit. Spari është një absurditet i madh që thuhet nga cili do qoftë që e ka thënë që nëse raportohet me Covid humb vend e punës. Ky është një absurd që mund të natyrisht të tingëlloj normal në aktet absurde të teatrit të Lulzim Bashës me aktor që shfaqen rreth tij dhe që faktikisht ndërkohë që kanë një profesion apo kanë një aktivitet caktuar në jetën e përditshme, rreth ti vinë si fanatik të partisë që janë në gjendje të flasin dhe absurditete për partinë. Nuk ndodh, si mund ndodhi? Kush mund ta konceptoj dhe jo më ta besoj që mësuesi hum ka vend në punës nëse smuret? Është një marrëzi e madhe, nuk ka të tila. Përsa i përket pastaj që një prind apo një prind tjetër thot që fshihen rastet, edhe kjo është një absurd total. Nuk ka shans që të ketë raste për të konsideruar nga sistemi dhe sistemi të mos i konsideroj, flas tu për sistemin shëndetësor, nuk ka shans. Janë gjëra që për fat keq thuhen midis morisë, gjërave që përfliten pa bazë në këto kushte. Prandaj unë i bëj thirrje të gjithëve të referohen autoriteteve shëndetësore, të referohen të dhënave zyrtare dhe të mbrohen nga virusi dhe nga lajmet e rreme, sepse unë e kuptoj patjetër stresin, e kuptoj patjetër ankthin, dhe nuk ka ankth më të madh sesa ankthi i prindit për fëmijën, por nuk mund ta konceptoj dot që të imagjinohet, jo më të ndodh që mësuesit të humbasin vend e punës nëse smuren, apo që mësuesit të largohen pa adresë dhe të mos deklarohen në rast se janë të identifikuar si persona të infektuar. Mos harroni që ka dhe raste, pa tjetër, si që kanë gjithande raste, kur dikush prante është i prekur në familjen tënde dhe ti faktikisht për këtë shkak
ti karantinohesh. Është gjëja më normale që mund ndodhi. Është gjëja më normale që mund ndodhi, është procedurë krejt e zakonshme. Apo kur ti ke nuk ndihesh mirë dhe mund kesh qenë në kontakt me dikë dhe ti karantinohesh, kështu që nuk do të thotë që të gjithë rastet që kanë COVID i identifikuar edhe aq më tepër që kanë shërë, nuk ka gjëra që fshihen se s'ka asnjë arsye njëherë në radhë parë për të fshehur. Nuk ekziston një arsye. E dyta, nuk mund të fshihen. Është e pamundur, është teorikisht e pamundur, jo më praktikisht. Kështu që do t'ju bëja thirrje të gjithëve që të ishin sa më të fokusuar tek burimet zyrtare të informacionit. Të gjitha burimet e tjera janë burime që janë të diskutueshme. Më për të thënë më të mirë, no? Por mos fol për burimet ku përhapet me qëllim panik, ku përhapet me qëllim pasiguri dhe nxitet me qëllim ankth. Po, po me radhë, do të shikoni në momentin që ju hapet ekrani, do të shikoni që keni radhën. Hap pra zërin. Po, dëgjon? Dëgjon. Përshëndetje. Po, faleminderit. Eriola Jata, gazetare ekonomie në News 24. Zoti Rama, kisha dy pyetje në fakt. E para ka bëj me amnistin fiskale, edhe pse jemi në një situatë pandemie, në fund të muajit korrik, Komisioni Ekonomisë shtyu për diskutim amnistin fiskale për të parë më nga afër të gjitha shqetësimet dhe kërkesat e grupeve të interesit, të shoqatës së bankave, por edhe të FMN-s dhe të Këshillit Evropian. Duke qenë se ne jemi në një situatë pandemie, zotë kryeministër, më lind pyetja, a mos vallë qeveria është rrequr nga amnistia fiskale në këto momente për ta rishqyrtuar projekt ligjin në një moment të dytë, qoftë vitin tjetër apo qoftë pas zgjedhjeve të prillit? Dhe gjithashtu kisha dhe një pyetje për ministren e arsimit, zonjën Evis Kushi. Zonja Kushi, pak minuta më parë në redaksinë e News 24, koleges Ola Bruko i kanë bërritur një mesazh dhe një shqetësim nga prindrit e shkollës Shqyqyri Peza në kryeqytet. Janë ato prindër të cilët kanë ngritur si shqetësim nxjerrjen nga ora e mësimit nxënësve për shkak të dezinfektimit të shkollës. A ju duket ju një moment i përshtatshëm që fëmijët të nxjerrën jashtë nga ora e mësimit në një orar mësimor? Faleminderit. Pyetja e parë është ka e përgjigje shumë shkurë dhe thjesht, nuk kanë lidhje të dyja, amnistia dhe pandemia. Nuk kanë si lidhje. Përsa i përket pyetjes tjetër, ministrja mund t'i ajë përgjigje, por më lejoni të them, t'ju them dhe atyre prindërve që gjithçka mund të bëhet në këtë kohë. Po, mund të nxiren nga ora e mësimit nxënësit, në rast se duhet bërë për një arsye apo për një tjetër një dezinfektim. Por nuk jam shumë i qartë se çfarë është rasti konkret dhe çfarë ka ndodhur konkretisht, po në parim patjetër që mund nxirren nga klasa për të bërë një dezinfektim. Çfarë shqetësimi ka këtu, ndërkohë që nuk jemi në një kohë normale. Edhe unë kam nevojë që të informohem çfarë ka ndodhur konkretisht në shkollën Shqyqyri Peza, por ajo që dua të theksoj është që protokollet janë shumë të qarta dhe shumë të sakta në çdo situatë si duhet të reagojë shkolla në bashkëpunim edhe me institucionet shëndetësore. Pra, për çdo rast, nëse evidentohet një mësues apo një nxënës që është me temperaturë apo që shfaq shenja të tjera të infeksionit, pa tjetër janë të përcaktuara, të detajuara si duhet të veproj drejtori shkollës, si duhet veproj mësuesi, kush duhet të njoftohet, kur duhet bërë disinfektimi, pra çdo gjë dhe shkollat deri më tani i kanë respektuar maksimalisht këto rregulla. Kështu që në rastin konkret unë do ta bëj më një herë verifikimin pas këtij takimi me ju, por kam besim që
madje un do tisha madje mua më pëlqen që ata kanë reaguar më një herë, por mua është shenjë mirë që nuk kanë pritur të mbaroj procesi mësimor për të bërë dispektimin, por kanë ndërhyrë më një herë. Gjithsesi më duhet ta verifikoj. Por edhe diçka tjetër se më ngeli pak në mendje ajo çështja nëse mësuesit kërcënohen se do të humbin vendin e punës, un mund t'ja u them me garanci të plotë dhe me përgjegjësi të plotë për detyrën që kam që nuk ka ndodhur asnjë rast i tillë. Madje ne bëjmë të kundërtën. Nëse një mësues karantinohet apo rezulton që është infektuar me Covid, ne e mbështesim maksimalisht, unë vetë kam një orar të caktuar gjatë ditës për të bërë telefonata me mësues apo drejtues shkolle të cilët janë smur, janë në kushte shtëpie apo të marrë informacion për ata që janë në kushte spitalore. Ju garantoj që nuk ndodh as nuk na ka shkuar as në ndërrën më të keqe të bëjmë një gjë të tillë. Është mbjekore pra, kjo. Përkundrazi dhe diçka tjetër, paguhen që të gjithë mësuesit pavarësisht se sa mungojnë një javë, dy javë, tre javë derisa të marrin veten nga smundja. Do të thonë mbështetja jon dhe institucioneve shëndetësore dhe diçka desha të them, bashkëpunimi me institucionet shëndetësore ka qenë i tillë që mësuesit të kenë madje prioritet për sa i takon bërjes së tamponeve apo marrjes së përgjigjeve. Gjithmonë shkollat kanë qenë shumë prioritet në menaxhimin e kësaj situate. Shumë bjekohet të diskutojmë këtu një marrëzi të tillë. Është marrëzia më e madhe që kam dëgjuar për sot, se ndje ka pas të tjera. Nuk bëhet fjalë, nuk diskutohet fare. Tjetër. Po, Ambrozia. Shohem? Po. Përshëndetje, duke qenë se disa nga pyetjet e mia lidheshin me një pjesë të çështjeve të cilat u zauruan, që ishte çështja e shkollës, sepse ministri Akushi tha pak më herët, por edhe ju që shkollat nuk janë ndër ato vatra ne themi më të rrezikshme që përcjellin virusin, por nga ana tjetër, deri në këto momente, prej fillimit të pandemisë, qindra mësues janë infektuar dhe 7 prej tyre kanë humbur jetën. Duhen rishikuar masat të tjera në mënyrë që të shmangim sa më shumë infektimin në përshkolla. Pyetja e dytë është për ju, kryeministër. Disa ditë më parë, kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha hodhi akuzën sa i përket fshehjes vdekjeve të personave që humbin jetën nga Covid. Ju jeni kundër përgjigjur përmes akuzave politike, por pa përmendur shifra dhe fakte. Nëse qeveria mund të na jap një shifër sa përqind e personave që kanë vdekur në spitalet Covid janë raportuar me Covid dhe sa të tjerë të cilët kanë qenë me Covid dhe kanë humbur jetën për shkak të komplikacioneve të tjera, nga ana tjetër fatalitetet që ndodhin në shtëpi, sa përqind e tyre regjistrohen me Covid dhe sa jo, dhe a janë raportuar vdekjet e personave që kanë humbur jetën nga Covid kur kanë qenë për të kuruar ja shtetit, faleminderit. Së pari për shkollat e përsërisë që dhe nuk di sa herë duhet të përsërisë, për të përsërisë pa u lodhur, që nuk merë qeveria vendime për hapje apo për mbyllje të asgjë. Nuk është qeveria që merë vendime. I merë komiteti teknik i ekspertëve. Sepse është autoritet që disponon ekspertizën dhe ka mandatin për të marrë një vendim të kësaj natyre bazuar në ligj. Dhe Komiteti Teknik i Ekspertëve të gjithë kohën e vetë e ka për të bërë studim, analizë, krahasime për të diskutuar me struktura të ngjashme në vende të tjera dhe për të dalë në konkluzione. Nuk jemi në një ndeshje futbolli ku 25.000 në shkallët e stadiumit bëjnë trajnerin dhe natyrisht e dinë më mirë se sa trajneri punën, apo i bëjnë më kollaj golat se sa lojtarët që janë në fush. Jemi në një luftë ku duhet
disiplinë, duhet sens përgjegjësie dhe ku patjetër secili ka drejt të thotë opinionin e vet, por në fund ditës duhet jetë i vetëdijshëm që zbatimi i rregullave është domosdoshmëri për të, për familjen e tij dhe për të gjithë. Edhe një herë tjetër, çka un them, për shembull, kur them që për shkollat në tërsi, në të gjithë botën, nuk është konstatuar, nuk ka rezultuar ajo që mendohej për para se sa eksperienca të jepte më shumë informacion për autoritetet, që shkollat do të ishin vatra shpërthyse infeksioni. Askund nuk ka rezultuar. Dhe nga ana tjetër, autoritetet e përsërisin që ekuilibri mes hapjes dhe mbylljes për shkollat duhet të jetë shumë i kujdesshëm, sepse vërtet duke i mbyllur shkollat i bie më shkurt, por nga ana tjetër pasojat të natyrës psikologjike tek fëmijët janë të konsiderueshme. Kur i them këto unë, nuk i di unë. Unë i mësoj nga ata që i din dhe jo për cilë juve. Dhe edhe njërë tjetër, shfrytëzoj rastin t'ju them juve dhe përmes jush gjithë tjerëve, që ata që e ndjekin këtë punë, ekspertët, përsërisin në mënyrë këmbgulëse kërkesën ndaj meje, që kur dalë të kërkoj sa më shumë fokus të njerëzve tek informacionet zyrtare dhe sa më shumë masa nga njerëzit për të mbrojtur prej lajmeve të rreme dhe prej dokrave dhe marrëzive. Sepse dhe kjo fut në një psikoz caktuar dhe ky është dhe qëllimi i marrëzive dhe i dokrave që shpërndahen në mënyrë të papërgjeshme komunitetin përkatës dhe krejt shoqërinë. Përsa i përket çështjes numrit të vdekurve, më vjen shumë keq që vazhdon kjo bisedë. E kam shpjeguar unë, e kam shpjeguar tjerët. Është teorikisht e pamundur. Jo praktikisht, teorikisht. Nuk mund të bëhet, nuk realizohet dot. Nuk janë vota në zgjedhjet brenda Partisë Demokratike, që praktika ka treguar në mënyrë përsëritur, numërohen sipas qefit. Shfaqen dhe treten sipas qefit. Nuk ndodh. Është shumë e qartë dhe e thjeshtë. Nuk ndodh. Pse? Sepse nuk ka asnjë autoritet tjetër dhe asnjë forcë tjetër që të vendosë diagnozën e pacientëve dhe të mbush kartelën mjekësore të atyre që fatkeqësisht humbin jetën përveç mjekut. Dhe mjeku ka përgjegjësi njerëzore, profesionale dhe ligjore për këtë. Dhe që të thuash një poshtërsi të tillë, duhet të mendosh ndër tjera që mjekët janë jo vetëm të papërgjegjshëm, por dhe budallëj që të shkelin mbi vete, të shkelin dhe ligjin për të ndryshuar diagnoza. Dhe se kujt do t'i duhej, se kujt do t'i hynde në punë, se kush do përfitonte nga kjo, këtë mund ta thot vetëm imagjinata e atyre që arrin përdorin edhe të vdekurit, edhe vdekjen, thjesht dhe vetëm si nevoj e një luftet dëshpruar për pushtet. Ska këtu asë një gjë për diskutuar fare. Është e shumtuar, është e turpshme për ne e këtu, që diskutojmë këtë gjë. Është vërtet e turpshme. Sepse nuk ka se si ndodhë, është e pamundur. Se diagnozat i vënë mjekët, a është kështu, a është ashtu, janë vetëm mjekët dhe këtë e bëjnë në gjithë botën. Nuk
jemi ne që ta diskutojmë këtu. Dhe aq më pak pastaj politika, partitë politike të vënë diagnoza. Kështu që nuk di se çfarë përgjigje tjetër mund t'jap, po di që përgjigja është kjo dhe për mua nuk ka përgjigje tjetër. Po. Përshëndetje zotë kryeministër, mentor Kasa nga Gazeta Si. Kam dy pyetje. Nuk e di a dëgjojnë? Po, po. Dy pyetje. Pyetja e parë lidhet me vaksinat. Në treg duket shenjat e para duket se do kemi dy lloje, të lira dhe të shtrenjta. Shqipëria këtë do zgjedh. Pyetja dytë lidhet me qeverinë. Ka ndonjë plan qeveria ekonomik për mbështetjen e turizmit dhe fasonerisë, sepse janë dy sektorë që i kanë ndier më fort e vazhdojnë të ndjen pjesën goditjen nga pandemia. Faleminderit. I kemi mbështetur me të gjitha ato që kemi mundur dhe mos e harroni asnjëherë që ne nuk jemi si të tjerët në këtë luftë, se kemi edhe një luftë tjetër që është shumë e madhe dhe ajo që mira e mira familje t'i kthejmë në shtëpi. Dhe ato mira e mira familje kthehen në shtëpi duke ndërtuar shtëpitë e reja, duke ndërtuar apartamentet e reja. Dhe apartamentet dhe shtëpit nuk ndërtohen me frymën e shenjtë, ndërtohen me fonde. Dhe fondet, kjo qeveri i ka vënë të gjitha në dispozicion pa lënë asgjë mangut as për njërën, as për tjetër. Përsa i përket vaksinës, nuk jemi në fazën kur mund të zgjedhim të lira apo të shtrenjtë. Jemi në fazën kur po bëjmë çdo përpjekje çdo ditë që në radhë parë të garantojmë që të kemi vaksinën në dispozicion, duke filluar nga vaksinimi i mjekëve, infermierëve, bluzave të bardha, pastaj mësuesit, punës të policisë dhe pastaj gjithë në radhë. Keni parasysh që po bëhet një përpjekje e jashtëzakonshme nga të gjitha vendet për të pasur në dispozicion sasira të caktuara, dhe sasia që do prodhohet nuk do jetë e gjitha ajo që është e nevojshme që ditën e parë, pra do ketë një shkallëzim. Ajo që ne na duhet është e para të mos mbetemi në bisht, e dyta të vëmë në dispozicion si shtash për këto kategori njerëz si fillim vaksinën sa më shpejt. Nuk jemi në avantajin që janë vëndet prodhuse të vaksinës apo vëndet e mdha dhe të fuqishme apo vetë bashkimi Europian. Për këtë arsye po bëjmë të gjitha përpjekjet që të mos mbetemi jashtë këtij procesi dhe të mos detyrohemi të presim në fund. Kjo është sfida jonë. Pastaj e lirë e shtrenjtë, kjo është një temë tjetër, nuk i kemi lënë ne gjëmangut popullit kur ka qenë puna për gjëra që lidhen me elementët më të rëndësishëm të jetës. Jo më fola për shtëpit, por mund të flas edhe për shumë të tjera. Kështu që nuk do ta lëmë mangut as këtë detyrim pavarësisht çmimit të vaksinës. Dhe nuk do të thotë që do marrim vetëm një, pra një lloj. Mund të marrim nga të gjitha llojet nëse do kemi mundësi, siç po bëjnë të tjerët. Asnjë vend me sa unë po shoh nuk po fokusohet vetëm tek një vaksinë. Por sidoqoftë, ky është një proces shumë intensiv që po zhvillohet aktualisht çdo ditë. Ne kemi një grup njerëzish që merren vetëm me këtë diplomacinë e vaksinës. Dhe shpresoj që të mos mbetemi mbrapa. Kjo është kryesorja. Pastaj çmimi është gjëja e fundit që diskutojmë në këtë moment. Po. Po pra. Sfondi kuq, hap mikrofonin se kam disa herë që po të them po.
Përshëndetje. Përshëndetje. Slovenia Cerka Fax News. Zoti kryeministër, nga të dhënat krahasuese nga FMN, thuhet se ekonomia shqiptare është më e nënkredituar në rajonin e Ballkanit Perëndimor. Pse bankat nuk kanë mbështetur planet e biznesit dhe madje as PPP-t tuaja? Dhe pse Shqipëria nuk është e besueshme nga bankat që nuk japin kredit? Dhe një pyetje për zonjën ministre. Nga një raport i publikuar javën e kaluar, thuhet se 6 universitete kanë shpenzuar në total vetëm 0.1% të buxhetit, ose përkthyer ndryshe në 38.000 euro për kërkim shkencor, nga 32 milion në fakt, nga një vit akademik. A ka Ministria e Arsimit dijeni për këtë dhe a bën masir monitorime se ku shkojnë shpenzimet e universitetit dhe prapë për kërkime shkencore dhe për studentët apo për shpenzime luksi? Faleminderit. Përgjigja për sa më takon është me një fjali. Kreditimi nga bankat në këtë fazë të fundit me shifra ka qenë më i lartë se sa në të njëjtën periudhë të vitit kaluar dhe në një periudhë të shtrirë në disa vite, që të jemi të qartë bashkë. Tjerat pastaj janë mënyra leximi dhe unë kam hequr dorë nga pritshmëria që leximi i mediave dhe i gazetarëve kur vjen puna tek ekonomia të jetë më i thellë se sa thjesht kapja e një fjalie dhe pastaj përdorja e saj për të bërë pyetje ose komente që në gjithmonë janë çuditërisht negative, po s'është absolutisht mundësia dhe puna ime që të korrigjoj këtë. Përgjigja ime është kjo që thash. Verifikojeni këtë. Se është më thjesht verifikoni këtë se sa të kuptoni ato që lexoni nga FMN-ja. Për sa i takon raportit lidhur me shpenzimet e universiteteve, ne në fakt si ministri kur bëjmë vlerësimin e performancës financiare apo mënyrës se si universitetet shpenzojnë parat e tyre, nuk i referohemi këtyre burimeve, po kemi dy burime zyrtare, që është i pari auditi i ministrisë dhe i dyti kontrolli lartë i shtetit. Së shpejti, ne në fakt do të bëjmë një audit në të gjitha universitetet e vendit, madje para pak ditësh firmosa planin e auditit, sepse ka një, është një proces që kryhet rutin, një herë në disa vite, apo një herë në disa muaj, kështu që e kam këtë plan për para, dhe së shpejti në çdo universitet do të jetë auditi i ministrisë për të parë pra pikërisht performancën financiare. Në Universitetin e Elbasanit sapo ka filluar ky proces nëpërmjet një grupi auditi ekspertësh nga ministria, por së shpejti do të ketë dhe në universitetet e tjera pikërisht për të vërtetuar këto informacione që japin organizatat të ndryshme, fondacionet të ndryshme, por që natyrisht ne duhet i verifikojmë në përmjet institucioneve zyrtare, si që thash, kontroli lartë i shtetit dhe auditi i ministrisë. Ka dikush tjetër? Nuk ka tjetër, me sa shof. Elia, ke një pyetje? Jo. Kjo është diçka për të mbajtur mend, edhe pa tjetër për të mbajtur shënim. Shumë faleminderit. Shpresoj që mos pyetja Elias tjetë konfirmimi faktit që për këtë javë gjërat kanë shkuar mirë. Shumë faleminderit.